Pentagoni po shqyrton nisjen e një serie të gjatë operacionesh toksore me qëllim goditjen e bërthamës së sistemit mbrojtës iranian. Sipas burimeve të mediave të huaja, ndërhyrjet fillestare mund të kufizohen në ishullin Harg, terminali më i rëndësishëm naftës në gjirin persik, si dhe në disa zona bregdetare me rëndësi të veçantë strategjike dhe ekonomike. Në shtëpinë e bardhë, këto zhvillime përmenden me tone që duken më shumë si presion politik për ta shtyrë Teheranin drejt rrugës diplomatike. Megjithatë, në qarqet ushtarake diskutimet janë më konkrete. Situata po konsiderohet serioze. Wall Street Journal raporton për mbërritjen e afërt të rreth 17.000 trupave në rajon, të gatshme për një ndërhyrje, ndërsa Washington Post flet për përgatitje që mund të zgjasin me javë për operacione ushtarake në territorin iranian. Kalimi nga faza e sulmeve ajrore që ka karakterizuar muajin e parë të konfliktit dhe ku SBA dhe Izraeli kanë arritur dominim të plot të hapësirës ajrore iraniane drejt një angazhimi të mundshëm toksor, përbën një hap me rreziqe dhe të panjohura të reja. Zyrtarë të mbrojtjes, të cituar në mënyrë anonime nga mediat amerikane, flasin për operacione të forcave speciale të mbështetura nga Këmbësoria dhe nga një prani e fuqishme ajrore. Pentagoni ka rritur përdorimin e bombarduesve strategjik për të shtuar fuqinë goditëse dhe për të mbështetur çdo ndërhyrje të mundshme toksore. Bombarduesit B-52, B-1 dhe B-2 operojnë nga baza të ndryshme, përfshirë atë në Fairford të Britanisë së Madhe dhe instalime në Evropë si Azoret, Franca, Rumania, Bullgaria, Gjermania dhe Greqia. Misionet ajrore zgjasin deri në 12-15 orë dhe kërkojnë koordinim të ndërlikuar logjistik. Këta avion janë të pajisur me bomba kundër bunkerave dhe raketa Cruise, të përdorura për të dobësuar mbrojtjen e gardës revolucionare iraniane pranë objektivave strategjike. Sulmet janë përqendruar veçanërisht në zonat bregdetare të Iranit, ku ndodhen sisteme kundër anijeve, mjete patrullimi dhe depo minash detare. Ndërkohë raportohet për shtimin e bombarduesve në rajon, duke e quar numrin e tyre në të paktën 23 njësi të dislokuara jashtë territorit amerikan. Nga ana tjetër, aeroplanmbajtësja Ford është tërhequr për riparime në portin e Splitit në Kroaci dhe pritet të zvendësohet nga një tjetër anije e së njëjtës klasë. Megjithë këtë mobilizim të madh ushtarak, përvojat e konflikteve të mëparshme mbeten një paralajmërim i fortë. Në shumë raste, ushtritë më të avancuara teknologjikisht janë përballur me vështirësi serioze kundër forcave guerile të armatosura lehtë. Konfliktet në Afganistan, Irak, Liban dhe zona të tjera kanë treguar rrezikun nga sulmet me autobomba, atentatet vetvrasëse, mjetet shpërthyese të improvizuara dhe pritave të papritura.